Nuk e di, shqipa. O, të di kam ja nis, bro, shumë keq jam. Po më nej, këtë videon me nis me një lajm të keq, me një herë me thonë. Shqipet e minja, po, që që keni po dhe në titull, gjonat nuk janë as pak mirë. Dhe me thonë, qysh me ja nis be, bro, se të shka, po menu se kom ja nis gjithë shka mirë me hec, gjithë shka bukur, gjithë shka lumtur, por momentet ka njëherë tjetës që ti i mendon me dikën mi që got, nuk realizohen. Ky kanali ta lënë Rosela mas pari që ky kanal po vjen shumë keq pse e kum qele kënina që keni pon titull edhe ju, shqipe. Jena rrok me Rosën edhe një jena kacafyt shpesh herë, jena rrok shpesh herë, pastaj ka puna deri te fundi i kësaj ku ajo ka marrë vendim edhe thjesht është nda prej meje, apo më kuptani? S'di, edhe kjo ka ndodhë dje, mirë po unë sot, dy qysh e kom përmbajt vetën me bo video se më konë shumë keq. Po më dhem shpirti, po më dhem zemra, po më duhet pa tjetër normal me jau tregu edhe juve që për këtë lajm, për shkak se dihet edhe që ky kanali Taulant Rosela është kanali dyve, edhe, ish me thonë, kanal u konë 50-50, dhe me thonë, ish e kum thonë, ky kanal u konë i dyve e kena përdor, nëse unë e kum përdor kështu ma shumë ajo që ka dalë në për kamerë, se u konë fillimi e s'ka ditë fort me nreq, me bëjt dita e kësi sene, kështu që, shqipe, lajmi shumë i keq për mu, për ju nuk e di, nashta dikush gëzohet, thot, kështu më rëzët, a din dikush s'ka pas shef me na po bashk, edhe fonca që na i kena bo bashk. S'po foli për foncat e mi që e njojnë Taulanti, po për foncat që shkaki i meja ka njoftë edhe Rosën, pastaj edhe na ka, janë bo fonca të të dyve. Të qysh, mas shumë të që po më dhem, shqipe, është dashnia që e kum pas për to dhe e kam alo. Nuk e di qysh ka ardhë kjo, qysh ka ndodhë kjo, bro, jeni të m'pa ju në kamerë mu, jam të nejnë që shtu, amo në realitet mrena jam të djeg. Se tash sun muj me kajtu në kamerë, se është pak turp për një moshkoll, po Kështë kështë të thonë, mas shumë të që po më dhem është video që i kom po me tonë, që tu është të më dhem mas shumë të. Puna, sa video i kom me tonë, plët. Sa emri saj është përmen në për videot e mija, sa editat, sa momente, thjesht këtë e njëfë një ato. Edhe thjesht qysh kom me mujtu në tash krejt video që i kom me to mi hek, a din sa ko merë. Edhe di qysh, ajde ajde me vesh mi hek, po puna është se edhe të dhem, kur e sheh videon me to të dhem, kujtime. Apo më kuptani, se nashta dikush për juve është të kesh tash. Shqyr, thënë, o shqyr më rëzët. Po shumë pak e kuptojnë dhimbjen e një mashkulli. Edhe e dini që kena pas ngusht me u martu, edhe që, para se kunorizim kena vun, po thjesht darsmën me e bo, thjesht një farë, që me thonë, një farë ceremoni, lumëtorie, familjarët ku mlidhen bashk, fare fisi jem, fare fisi saj, edhe thjesht mu gëzu për që ditë, që është dita ma e lumtur e një çifti. E para që saj që ndodhe. Të qysh po më thonë, mos më kanë bo se hire, mos më kanë... Adhe nuk jem të baj gare, mos më kanë bo se hire, mos më kanë nem shqiptart ose edhe t'jashtit, kur na kanë po në për video, thjesht kanë thonë, ma shpejt mi ndo këta dy. E ku menu jetën me tonë, plus ka qenë edhe ajo gamere, ka lujt lojna, ka përqy shumë lojnat. Thjesht edhe ajo më ka dhonë mu support, motivim ma shumë, për unë kur të bëj video, edhe e kam dikën krah që bën qasi lloj aktiviteti si une. E thjesht jena përshtat në botën e lojrave, bro. Në botën e YouTube-it. A më kuptoni? Edhe thjesht që kjo ëndër po don, në fakt ka shku që kjo ëndër. Sa ajo nuk kon shqipe këtu mo, ka ik. S'pjau të regaj thjesht me detaje çka të ku bon, po thjesht ajo nuk kon këtu, ka shku. Edhe unë jam s'di, bro, çka me thonë. Edhe për momentin jam pa fjalë, pa mendime, thjesht mendimet e mia janë s'di, me therra. Po vjen me kesh me ironi, bro, se e keshmja është si s'po di, një keshme shumë e keqe, që s'po di as vet. Ah, qa me thonë? Rosa? Qa e për të folem be kështu ti? Shqipe, bro, veç ke që të shtem. Asha zotë, se sa kena orë, se jena, kena dol. I ka, kena dol. Ta erdha, që po më afron këtë? Me fol pak më shumë se nashta pale atë një. Apo. Bro, pasha zote sa erdhëm, se kena dol, kësa ullë që tu janë nisë të fol që shtu, po, mërë, në shta shta një goj një herë se qka o ka thët, pasha zotet. Qa o kjo? A din qa kjo? Qa? Kjo është një fucking prank, baby. E keni hongër prankin të kanali i ri, ja? Do me thonë... E kom dit, diçka që o të dosh më këmë bo naj prank atë. Është ta një goj një herë çka e tu fol. Shqipat e mija po, që që keni po, bro, më shtin ke me kish, se ke që të ofër u konë, boj ke me gjist, më shtin ke me kish. E ko menu që të prank me ja u bo thëshëm, se të ky kanali Shqipe e keni po se s'na ka ro mu e rosës me postu kove të fundit. Do me thonë Shqipe, qa po do me thonë me qëtë videon, është video. Tash, si më të baj gora, më faj se të troka. Është videoja e fundit Shqipe, që kjo të ky kanali, videoja e fundit, deri në gusht. Na e patëm plan Shqipe me bo një video, ama nuk e dita kur, kjo ma bëjke prit edhe pak, prit edhe pak, ti kry video të mija, po na thash hajt pe pres ta, tri dhe qështu si e veshme edhe për një këto të fol qështu. Po, bo. Do me thonë Shqipe që që thash, videoja e fundit për shkak se Rosa Shqipe edhe dy ditë ka me nejt edhe ka qysh ju thash. Edhe Vija ka shpika. Po, ka me shku Shqipen, ka me shku në shtëpi të vetë Rosa dhe thjesht s'ka me pas 3 muaj ditë video të që ky kanali, as me Rosën iq. Videoja e fundit A do të thonë se na do bo video, a? Që kjo, që kjo, po, që kjo Shqipe është e fundit edhe mas 3 muaj dite. Se më ka thonë, fal që po ndërprej, se më ka thonë, kena me lujt një lojë, disa e mirë o fan, i thash okej, edhe tha që aty në fund Rosa, a den e përfundojna. I kallëzojmë shqipeve që Arsyeja Shqipe pse pja afroj mikrofonin se nashta edhe kjo po bëhet ves, po. është për shkak se ky mikrofoni shure që është, është i programuar që mos mi kap zonat po. larg. E kjo që është pak më larg, por çato pja afroj. Fal, alo, Apo nini. Atë le, lash, e le që masani. Do me thonë Shqipe, uh, mas 3 muje, kur na kena me bo dorsmën, një dorsëm shumë e bukur, a? E, kena me postu Shqipe dorsmën në YouTube, është sekret, shumë një dorsëm e mirë, ko mu konë, Kena me po edhe mua aty, ej, edhe në të lante. Po, e, videoja e parë, nusën, ja, nusën, dhondrën e këshynë sa aty thënë Baba Taulant. Big Baba I'm here, Baba top një YouTuber, shqiptar, baby, po martohet, duhet me festu me kallosha. Dhe me thonë, që atëherë kur të rikthejna na, kena mu rikthy shqipe fuqishëm, me vloga në për lloj shteti, në çdo shtet veç kena me prek globin, kena me shku me Rosën atë kena me bon lloj lloj budallakina. Çka juve shqipe veç bëna një subscribe edhe kojmë na veç atë ju qet për mi telefoni. Po, kështu që shqipe, që kjo është videoja funit, deri në gusht. Wow. 3 muaj ditë na bën një Allah, po menej nëse mu mshini janë na, po po menej Rosën s'kene me po mu për 3 muaj ditë. E di se shumë keni thonë Taulant, bën, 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 po më falni shqipe, po qështu tash në senat, besëmni se kena më kthyer fuqishëm në gusht me videoja parë me darsën, pastaj vloga, challenge-a, videoja, plot plot sene. Kështu që unë ju përshëndes, ju dua shumë. Na bëni shqipe subscribe deri në gusht mos po mujna mi mrri 100.000, është pak shtirë, por nuk e dihet. Personalisht kam me marrë malli, se Taulantin këtu e keni këto. Kësi, këtë që të kam me nejtë, mu kam me marrë malli shumë për me bo video me Taulantin, ju, juve me këqyrë që po komentoni, qysh po na vlerësoni. Shumë prank i mirë, prank i parë shqipe. Na ju përshëndesim me Rosën, ju du shumë, ju rrit Zoti dhash pasoj, Shumë kam me marrë malli, pasha zotin. Po nërë, se kur të rikthena fuqishëm, kena më rikthy Rosa, shqipe shifnja që shiko flukët tash. Mas gushtit kur ta shihni video, kam i pas ndryshe, se kam i nreq. Ai tash mos e trego ti mos bën spoiler këtë. Ndryshe kam i pas shqipe, keni me pa, kështu që ju duam shumë, like, comment, subscribe, bëni sub, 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 subscribe. Ju dua shumë edhe unë e juve, like, comment, subscribe, kush s'na ka bo edhe bye bye. Bye bye.